Nu fac decât hierarhie, një victimë e gjendur në rrethana të caktuara, përdoret politikisht për të filluar protesta masive. Ky mund të jetë rasti, mund të përmend këtu të rendis 5 shtete, të cilat për një viktim kanë filluar një lëvizje protestuese masive, që më pas kanë dalë që kanë qenë lëvizje të sponsorizuara dhe me interesa politik apo me pravavi politike interesash të më pasme. Përmendim rastin e George Floyd në Amerikë, që ishte një protest e iniciuar për drejtësinë, ishte rasti i njeriut me ngjyrë i cili u vra nga policia, nga dhuna e ushtruar nga policia, dhe më pas doli që kjo ishte një lëvizje anti-Trump sponsorizuar nga Soros. Pavarësisht se sa i drejt dukej si lëvizje apo si protest. Kemi rastin e pranverës arabe, ku ishte rasti i vrasjes së një shitësi në Tunizi, që u bë shkak për të filluar protesta masive në të gjitha vendet e arabe të Afrikës së Veriut, që gjoja do të sillnin demokracinë, por që në fakt rezultoi që kishte sërish pravavi politike dhe nuk rezultoi ndonjë demokraci në këto vende. Zonja Balla, nuk e di apo e kuptoj sakt. Ju po thoni që protesta është e nxitur politikisht, pra nuk ka të bëjë drejt për drejt me kauzën për cilën ata janë mbledhur dhe po presin edhe flokët madje? Arsyen pse, ose nga motivuar mund që them këtë. Në datën 13 shtator, ajo lëvizje që e quan veten opozitare dhe demokratike, që janë mujahidinët, ish organizat terroriste shpallu nga AKP-ja në 2012 dhe që janë të vendosur në mand të Tiranës, në datën 13 shtator të këtë ata kanë bërë një deklarat në faqin e tyre, ku nxisin rebel, nxisin forca të armatosura, nxisin të gjithë njerëzit që janë në Iran, që janë agentë të tyre, apo që paguan, apo nxiten për tyre, të reagojnë me protesta të dhunshme deri në marrjen e pushtetit. Deklarata është publike, është në faqin e tyre në Tiranë, që kanë të faqin e internetit, që kanë aty në mand, dhe nxitja vjen direkt për tyre. Dekor, zonja Balla. E kuptoj se çfarë po thoni, që ju po hamendsoni që këto protesta janë të nxitura për arsye apo faktor politik. Por ngjarja në totalitet nuk janë vetëm protestat, është dhe shkaku pse ndodhen këto protesta. Si e komentoni faktin që një vajzë vritet, pra rrihet brutalisht për shkak se ka vendosur keq shamin muslimane? Është vrarë, unë kam jetuar edhe jetoj në një vend shariatik, kam jetuar në Arabi Saudite, kam vizituar edhe Iranin, kam parë se si implementohet ligji i mbulesës në këto tre vende islamike, aktualisht jam në Malajzi. Dhe ka mënyra të ndryshme ligjore se si këto shtete e implementojnë shamin, dhe më thënë se si i urdhërojnë apo se i rregullojnë këtë lloj rregulli fetar të mbulesës. Në fakt, ai është vetëm një sebeb, nuk është problemi tek shamia. Nëse unë do të krahasoja Arabin Saudite, gratë në Arabin Saudite, gratë në Iran, gratë në Malajzi, ku aktualisht jetoj, që sërish është vend shariati, vajzat në Iran janë shumë herë më të lira dhe e mbajnë shamin në një mënyrë tepër formale, ku gjysmat e flokëve janë jashtë madje, ku shpesh herë vishen, do më thëmë, me veshjet e tyre perëndimore, asë nuk kanë ndonjë një obligim, si që kanë në Arabin Saudite, që duhet veshë një veshje të zezë që quhet abaja, dhe kanë absolutisht shumë herë më shumë liri, se sa të gjitha vajzat e tjera, me shami në vëndet të tjera islamike, ku shamia urdhërohet. Keni informacion ju për rastin e Iranit, se si janë politikat apo ligjit përsa i përket vendosjes së shamis në Iran, që të flasim konkretisht për shtetin? Konkretisht për shtetin, nëse neve do të gjykonim se si një shtet implementon një urdhër fetar, kjo është ndërhyrje në punët e atij shteti. Vrasja nuk besoj se është një prej mënyrave, besoj, zonja Balla, gjithsesi.